31 gushti ishte data kur Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Arsim Bajrami, në një konferencë për media, paralajmëroi se gjithçka është gati për vitin e ri shkollor. Por kjo nuk doli të ketë qenë krejtësisht e saktë. Po bën afro 2 muaj që kur ka nisur mësimi edhe në për disa shkolla, ende mungojnë tekstet shkollore. Një nga shkollat që kanë këtë problem është edhe Ismail Qemali në Prishtinë. Drejtoresha e kësaj shkolle, Hatmane Demiri, tregon për tekstet që po i mungojnë kësaj shkolle. Një mungese vogël dikon, me thonë të drejtën, dikon një 3-40 libra nga kanë mungu prej të dy klasve, fillimisht, dhe me thonë prej librave të matematikës dhe fletore të punë. Mirë po ma vonë edhe ato jenë kompletu. Për momentin, dhe me thonë, kemi vetëm klasën një klasë dytë, që mungojnë një pjesë dikon 20 libra matematikës, edhe të klasa tretë mungojnë këto. Demiri thotë se mungese teksteve shkollore është mjaft pengesë. Po sigurisht se kjo edhe kjo hasën penges, sidomos për shembull për lëndën e gjuhës angleze, nuk ka qenë lehtë një muaj ditë pa libra, edhe pse kanë pas libra të vjetra, na veç faktikisht i kemi marr librat për fëmijët e vjetra, atë mirë po disa janë plotësume. Prandaj u dash, domethënë, me gjetë një mënyrë me aty ku kanë qenë plotësime me laps thjesht, nxënësit i kanë marr, janë furnizuar me ta, dikon kanë shlyer me gomë, po megjithatë ka pas pak vështirësi. Tribuna Channel ka provuar të marrë një përgjigje nga Ministria e Arsimit për vonesën e furnizimit të librave, por zyrtarët e kësaj ministrie nuk kanë shprehur interesim për të përgjigjur për këtë çështje. Sipas informacioneve të Tribuna Channel, probleme me tekste shkollore kanë edhe shumë shkolla të tjera të vendit.